Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Të nderuar teleshikues, jemi në studiot tona këtu për të vazhduar me emisionin e radhës të këtij cikli Degët e Besimit dhe në kësaj radhe do të kemi një temë me të vërtetë që është e përditshme për jetën tonë, besimi në Kur'an. Është me të vërtetë një temë interesante me të cilën ne do të mundohemi të japim informacionet sa më detajuara, por për aq sa na lejon edhe koha në këtë emision. I ftuari i radhës sonte është Hoxhi Lir Arifi i Xhamisë Arapajt në Durrës, me të cilin ne do të diskutojmë pra rreth besimit në Kur'an dhe rëndësisë së këtij besimi pra për muslimanët. Mirë se erdhi, nderuar Hoxh. Asalamu alaykum. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirë se gjeta. Urime për emisionin tuaj të këndshëm të bukur. Bismillahu salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmid din ma ba'd. Me të vërtet falëndrimet, lëvdatat më të bukura i përkasin Allahut azza wa jall. Salavat e çojmë pejgamberin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij, mbi të gjithë ata të cilët ndoqën rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit dhe më pas. Kurani është fjalë e Allahut azza wa jall. Të flasësh për Kur'anin është një privilegj i madh. Jo që është vetëm privilegj, por është edhe një rëndësi shumë e madhe dhe një nevojshmëri, domosdoshmëri në këto ditë tona të vështira që njerëzit kanë nevojë për ta ditur një rrallë të parë, për ta mësuar se kush është Kurani, për të ditur qoftë edhe diçka rreth tij, për të ditur dhe për kufizimin e tij, për të ditur dhe për çfarë ka ardhur Kurani, kujt i është dërguar Kurani e të tjerë më pas. Po, i nderuar Hoxh, normalisht Kurani është një libër qellor dhe ne gjithë kështu besojmë, por a mund na shpjegoni pak për kufizimin e Kuranit si libër qellor? Po. Kurani nga ana gjuhësore, në gjuhën arabe, do të thotë i lexuar. Ose do të thotë i lexueshëm. Infinitivi i foljes është Kur'an në gjuhën arabe, që do të vjen nga folja qaraa, lexoj. Qaraa, lexoj. Infinitivi i kësaj folje është Kur'an, i lexueshëm. Allahu Azza wa Jall e ka zbritur Kur'anin të lexuash. Dhe fjala e parë me të cilën i ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhëresa, shpallja ka qenë Iqra, lexo. Pikërisht origjina e kësaj fjale, fjalës Kur'an është Iqra, nga leximi, qaraa, me lexu. Ka shumë emrat Kur'anit, ndërto është edhe fjala El-Kitab. Ndërto është edhe fjala emërtimi Kur'anit me El-Furqan, i cili do të thotë ndarës. Ndarës i të vërtetës nga e kota. Është edhe Tenzil, i zbrituri. Pra është i zbritur nga ana Allahut Azza wa Jall. Kjo sa i përket nga ana gjuhësore. Sa i përket anës terminologjike, themi që Kurani është fjalë hyjnore e zbritur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me rrugën e vahjit, e shpalljes së tij, i shkruar në libër, i përcjell me miratim të gjerë, me recitimin e të cilit bëhet adhurim. Ky është me dy fjalë, shkurtimisht Kurani, sa i përket anës gjuhësore. Pasi i erdhi urdhi profetit ton të dashur sallallahu alaihi wasallam, lexo, dhe pasi kishe zbritur një pjesë e mirë e Kur'an, le të themi, si e pritën arabët këtë gjë kur ja u përcolli profeti të lajmet që vinin nga Kurani? Si parantezë do fillojmë me ajetin e Kuranit që na thot Allahu azza wa jall, Elif, Lam, Mim,
dhalika al-kitabu la rayba fi. Alif lam mim. Këto tre shkronja, kuptimin e të cilave Allahu Azza wa Jall e di më së miri. Por këto janë shkronja me të cilat përbëhet Kurani. Nga këto përbëhet, nga Elifi, nga Lami, Mimi, Baja e të tjerë. Allahu Azza wa Jall i sfidon njerëzit me këto shkronja, me këto Kuran. Dhe thot më pas dhalika al-kitabu la rayba fi. Ky është libri në të cilin nuk ka dyshim. Nuk ka kurfar dyshimi në të. Pra është i vërtet pa asnjë lloj dyshimi Kurani. Dhe është i sakt pa asnjë lloj stonimi. Në saktësinë e tij nuk ka stonim. Është shumë shumë i sakt. Dhe më pas Allahu Azza wa Jall kur ja solli, kur ja zbriti pejgamberit alayhis salam Kur'anin, ja zbriti një populli i cili ishte popull poet. Ishte popull që ishte i zhvilluar nga ana gjuhësore. Gjuha ishte mburrje për ta, mburreshin me gjuhën e tyre. Mburreshin sepse ishin shumë të aftë, ishin shumë orator, ishte shumë e pasur gjuha arabe. Dhe pikërisht për këtë arsye zbriti dhe Kurani në atë popull. Sepse ishte gjuha që ishte e përshtatshme për ta që të transmetohesh fjala e Allahut Azza wa Jall, sa nuk do mundeshin dot me ndonjë gjuhë tjetër ta transmetonin fjalën e Allahut Azza wa Jall. Prandaj dhe orientalistët edhe shumë nga shkencëtarët, poetët, shumë njerëz të ditur jo musliman e shprehin me plot gojë që Kurani nuk do kishte mundësi të shpjegohesh ndryshe veç me këtë gjuhë, me gjuhën arabe. Si e pritën arabët Kuranin? Ata u shtangën. U shtangën, u magjepsën, sepse e dinin fare mirë që Kurani nuk ishte fjalë e njeriu. Nuk e dinin fare mirë që Muhamedi alayhis salam nuk ishte njeri i cili kënjente. Nuk ishte njëri i cili mashtronte. Nuk ishte njëri i cili kishte do vinte me diçka të re tek ta nga vetja e tij. Nuk ishte poet pejgamberi alayhis salam. Nuk ishte nga njerëzit e shquar të Mekës për poezi, se siç e tha më parë, ishin të shquar banorët e Mekës për poezi, saqë bënin edhe simpoziume të veçanta panaire të gjuhës arabe. Panaire të poezive të tyre, i merrnin, i shkruanin dhe i paraqisnin ato në një simpozium. Dhe sfidonin njëri tjetrin. Saqë edhe kur flisnin, flisnin me poezi, ja kthenin njëri tjetrit me poezi, një diçka shumë e bukur. Dhe më pas, poezia më e bukur që dilte, që fitonte, e varnin në qabe. Një letër të madhe në qabe. Edhe që ndronte ajo letër atje deri vitin tjetër. Dhe sa të fitonte dikush tjetër ajo letër që ndronte. Këta njerëz kur e pritën Kur'anin thanë ky nuk është fjalë e Muhamedit. Është e pamundur. Kjo është diçka tjetër. Por ama ajo që i pengoi ata fillimisht ta pranonin Kur'anin ishte egoja e tyre. Ishte populli i tyre. Ishin pasuesit e tyre që kishin frikë se mos i humbnin. Pra për këtë arsye ata e refuzuan fillimisht Kur'anin, e refuzuan pejgamberin alayhis salam sepse Kur'ani ka lidhje me ardhin e Muhamedit alayhis salam. Pejgamberi sallallahu alayhi wasallam i mblodhi Qureshit në një ditë. Dhe i lajmëroi ata për dërgesën e tij nga ana e Allahut azza wa jall që ishte profet. Por ama duhet t'i binte ata. I tha që unë jam ai që më keni njohur. Atëherë duhet të më pranoni kështu, si që jam. Do të pranoni edhe Kur'anin, fjallën e Allahut Azza wa Jall, që më është dërguar mua. I mblodhi dhe midis tyre ishte Ebu Lehebi, gjagjaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Më pas, në base e dëgjuan Kur'anin
që i recitoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata u shtangën, u magjepsën. U magjepsën nga stili i Kuranit i cili ishte deri në atë kohë nuk ishte i dëgjuar nga ata. Pra ishte qartë që ishte shpallje hyjnore nga Allahu azza wa jall. A pranuan ata? Për momentin të gjithë e pranuan. Pa folur. Por nuk e la ego gjagjajin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e Ebu Lehebin dhe i tha, çfarë i tha? I tha të ben leka. I tha për këtë gjë na ke mbledhur? U shkatarrofsh. A për këtë gjë na ke mbledhur? Pra si na mlodhe për këtë gjë, për kaq gjë? Atëherë Allahu azza wa jalla zbriti një sure e cila fillon tabbat yada abi lahabin wa tab. U shkatarroft dora e Ebu Lehebit. Kuptimi i përgjithshëm i kësaj sureje, i këtij ajeti. Atëherë do ndohet ndërprerje pak këtu në këtë moment. Çfarë ndodhi më pas me Ebu Lehebin, me që po Ebu Lehebi pikërisht kjo sepse, sure sepse në këtë sure thuhet u shkatrua pra Ebu Lehebi, a me të vërtetë domethënë me të vërtetë që kjo sure ishte një mrekulli nga Allahu Azza wa Xhel. Pra nga mrekullitë e Kuranit është edhe kjo sure. Sepse kjo sure na tregon që Ebu Lehebi, ashtu siç kishte edhe emrin ai, babai i zjarrit, është në zjarr përgjithmonë. Në rast se Ebu Lehebi do mendonte pak kishte 10 vjet, mbas 10 vjetësh ndroi jetë Ebu Lehebi në luftën e Bedrit. Ebu Lehebi në rast se donte ta përgënjeshtronte Muhamedin alayhis salam, çfarë do thoshte? Do thoshte thjesht që jam bërë musliman, qoftë edhe me gojë. Jam bërë musliman. E ta përgënjeshtronte Kur'anin, por kur nuk ishte mundësi ta përgënjeshtronte sepse ai është shpallje nga Allahu Azza wa Jall. Besoj se është e kuptueshme kjo pjesë. Po, do të ndonim ndalon edhe te kjo pjesë, domethënë që sapo e përmendëm tash në së fundi. Në realitetin që përjetojmë ne sot, shumë njerëz për mungesë njohurie, ignorancë, le të themi, mendojnë që Kurani ka autor profetin sallallahu alajhi wasallam. Po. Do ndonim ta sqarojmë pak këtë pikë. Do kalojmë edhe tek kjo pikë. Më qartë asi që na e shpjegon, na e shtjellon këtë çështje janë disa sfidat Allahut Azza wa Xhel në librin e tij. Sfidat e qarta për njerëzimin, për atë popull të atëhershëm, për popullin ton të tanishëm dhe për njerëzit e popullit që do vinë më pas nesh. Nuk do kenë mundësi kurrë. Na sfidon i Madhi Zot, i sfidon njerëzit kudo dhe thot: Qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu 'ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum bi ba'dhin dhahira. Thot Allahu Azza wa Jall, thuaj i drejtohet pejgamberit të tij Muhammedit alayhis salam, që ti thot popullit të tij. Thuaj o Muhammed pra popullit tënd. Sikur të mblidhen të gjithë njerëzit dhe gjindët të mblidhen dhe për të sjellur një Kur'an të përngjashëm, jo si ai, të përngjashëm me të, nuk do të munden kurrë që të sjellin një Kur'an të tillë. Pra një diçka të lexuar, Kur'an të lexuar, diçka. Nuk do kenë mundësi kurrë. Ulau kana ba'dhum bi ba'dhin dhahira, edhe sikur ata të bashkëpunoheshin me njëri tjetrin. Pra gjithë njerëzit bashk, njerëzit më të zgjuar, sikur të gjithë gjindët të bashkëpunonin me njëri tjetrin për të sjellur një Kur'an të tillë, nuk do mund të sjellin dot. Kjo është sfida e parë. Sfida e dytë është më e lehtë se e para. Qul fa'tu bi 'ashri suwarin min mithlihi muftarayat. Nuk keni mundësi të sjellni një Kur'an të tillë, atëherë sjellni 10 sure. Si ai? 10 sure, vetëm kaq. Vetëm 10 sure sjellni. Qofse keni mundësi. Nuk kanë mundësi të sjellin dot njerëzit.
as 10 sure. Sfida tjetër. Më e vogël akoma se e para, edhe se e dyta. Që na thotë i Madhi Zot, "Wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin." Në rast të se jeni në dyshim për Kur'anin familart, atëherë e jeni me një sure të vetme, një sure të vetme e cila vërteton që ju jeni të sinqert. Kur nuk munden të vinë dot me një Kur'an as me një sure të tillë. Është një sfidë e hapur deri në ditën e gjykimin. E gjykimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i dërguar tek populli i tij. Njerëzit e njihnin atë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E njihnin edhe para relevatës kush ishte. Pra ishte një person i cili nuk shquhesh për poezi, nuk shquhesh për mashtrim, nuk shquhesh për ato gjëra me të cilat u akuzua Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pas shpalljes së Kuranit. Pra ju më njihni. Pejgamberi selam i thotë atyre, ju më njihni mua. Se kush jam unë? Atëherë duhet që ta që të më pranoni. Ky ishte pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që e njihnin ata i cili u dërgua në mesin e tyre. Pra ishte prej tyre. Prej Qurayshve, prej popullit arab. U kuptua qartë, hoxhi, nderuar, nga ajo që sa po thatë ju që profeti sallallahu alaihi wasallam nuk është autori i këtij libri hyjnor, është vetë Allahu i madhruar, por na takon neve të gjithëve pra si musliman që të sqarojmë njerëzit e popullatën, pra që kush është, çfarë është Kurani, çfarë përbën Kurani për muslimanët, se çfarë rëndësie ka Kurani si libër për muslimanët. Të nderuar teleshikues, do të shkëputemi për pak nga biseda që po bëjmë me hoxhën ton Ilir Arifin dhe do të rilidhemi përsëri pas pak minutash. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa berekatu. Jemi rikthyer përsëri në studio për të vazhduar më tej bisedën tonë mbi besimin në Kur'anin, në Kur'anin si fjalë e Allahut, si libër hyjnor, si libër qellor, me shumë informacione që po na jep pra hoxha jon Ilir Arifi i xhamisë Arapaj në Durrës. Pra, i nderuar hoxh, ne lam bisedën në argumentet pra e më pashme, pa. Dhe duam të vazhdojmë pak a shumë po në këtë frym për argumentet mbi Kur'anin. Ja vlen që të flasim, të përmendim një histori të bukur në lidhje me pyetjen që më bët pak më parë. Si e pritën arabët? Si e pritën? Kemi një histori shumë të bukur me Nadhr bin Harith. Ishte një nga poetët e asaj kohë. Ishte një nga dietarët e asaj kohe të Qurayshve. Në gjuhën, specifikisht në gjuhën arabe. E mbanin si të parin e tyre, si nga të parat e tyre. Dhe Ebu Gjehli i thot Nadhr bin Harithit, shkot, i thot që na të rego, shkot tek Muhammedi a.s. Thuaj ati, foli ati se qëfar do, tja japi. Foli ati dhe dialogomet, replikomet. I thot që dëgjoj prej ti, që çfarë do të thot? Thjesht, kaq. Kur shkon Nadhr bin Harith dhe e takon Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe dëgjon prej Kuranit që ishte shpallur nga Allahu azza wa jall, thot një shprehje të tij të njohur. Inna lahu la halawa. Që do të thot, Kurani ka një ëmbëlsi të veçantë. Wa inna alehi le talawa, ka një ngjyrosje të bukur, pra ka një stil të veçant gjuha e Kuranit. Pra nuk është si gjuha jon, nuk është gjuhë pra e një magjistari, si që akuzuan. Nuk është gjuhë e përditshme. Nuk është gjuhë e përditshme, nuk është gjuhë që e njohim,
Pa mërësi ishte arabisht, fliste arabisht, po stili i ti ishte i veçant. Dhe Nadhr bin Harith, qëfar i thot? I thot që ky, nuk është diçka që e kemi dëgjuar, pra nuk është mashtrim për ti. Pa mërësi që nuk ishte musliman. Pra e thot vërtetën, sepse Allahu Azza wa Jall me librin e ti, dhe bëjt të qartë njërzve, do të pranojnë librin e ti edhe ata të cilët e luftojnë e kundërshtojnë ata. Sepse është i ruajtur nga Allahu Azza wa Jall deri në ditën e gjykimit. Wa inna alayhi la talawa wa inna alahu la muthmir. Degët e tij, pra, degët e Kuranit janë të frytshme këtyre fjalëve. Kto janë fjalët e Nadhr bin Harith, i cili nuk ishte musliman asë kohë. Janë të frytshme degët e tij dhe rrënjët e tij janë të thella, janë të forta. Pra është e pamundur që të jetë fjalë e këtij personi, e Muhamedit, që do të thotë se këto janë fjalë të shpallura nga Zoti i Lartë, as e dikujt tjetër. Nuk është njohur, kur nuk ishte njohur një diçka e tillë tek arabët. Dhe duke përfunduar wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi, që do të thotë Kurani, këto fjalë janë fjalë të cilat mbi zotërojnë mbi gjithçka, mbi të gjithë fjalët e tjera që mund të thuhen, mbi të gjithë fjalët e bukura që mund të formulohen, që mund të formohen e të tjera të tjera. Dhe nuk ka asnjë gjë sipër ti, nuk mund të vijë diçka sipër ti. Atëherë çfarë ndodh? Ebu Gjehli i thotë Nadhr bin Harith, i thotë që po sa jo diçka nga ana jote, i thotë. Sa jo diçka. Thuaj diçka për ta kundërshtuar atë. Pra, e kuptuan që Kurani ishte fjalë e Zotit. E kuptuan që ai nuk ishte fjalë e robit, nuk ishte fjalë e Muhamedit alayhis salam. Por ama nuk e pranuan. Pse nuk e pranuan? Dhe këtu e lidhim edhe me situatën, edhe me realitetin e shumë njerëzve, e shumë popujve të kohës sotshme. Po të lihet Kurani, ashtu sikur se është, njerëzit e pranojnë atë. Por se nuk duan ta lejnë. Japin një imazh Kuranit i cili nuk është i tij. Për arsye të cilat ata i din. Për arsye që të gjithë njerëzit i din, në realitetin ton të sotshëm, Kurani mundohet të vijë, të pasqyrohet në një formë ndryshe, sikur është libër i Muhamedit alayhis salam, sikur është vepër e tij, për të cilën do flasim pak më pas. Po të qëndrojmë pak tek historia e Nadhr bin Harith, i thotë Ebu Gjehli që sa jo diçka, thuaj që është magjistar. Dhe më pas kanë zbritur ajete kuranore për këtë çështje, për këtë temë, për këtë histori. Pra kjo histori është sebebi i zbritjes së disa ajete më pas. Ajeteve të Kuranit, innahu fakkara wa qaddar. Nadhr bin Harith mendoi. Mendoi se çfarë i tha Ebu Gjehli. Sepse ishte vështirë për të sajonte diçka. Fakkara wa qaddar. Ai mendoi dhe më pas bëri disa llogaritje. Mendoi dhe llogariti. Mendoi dhe llogariti. Fa qutila kayfa qaddar. I malli Zot thot që u vraft, u shkataroft ky person se si i bëri llogaritjet e tij. Pra se si ky mendoi për të luftuar pejgamberin alayhis salam me fjalët e tij, se fjala vret më shumë se sa arma. Dhe deri në fund të ajeteve të Kuranit që erdhën për këtë histori që i ndodhi pejgamberit alayhis salam, më pas çfarë tha ky person? Nadhr bin Harith tha që ai ishte magjistar. Kjo ishte vetëm gjë. Ishte e vetëmja arsye që ata ta kundërshtonin, mos ta pranonin Kuranin, duke thënë që ai është magjistar. Ta akuzuan si magjistar profetesa. Ne do flasim më pas ne se sa i përket magjisë, sa i përket akuzave që i kanë bërë pejgamberit alayhis salam për magjinë, të cilat nuk qëndrojnë as tek njerëzit e asaj kohe dhe as tek njerëzit e kësaj kohe, të cilët e kanë studiuar Kuranin. Disa njerëz hedhin dyshime mbi Kuranin dhe thonë që është një vepër e Muhamedit alayhis salam, i cili ka ardhur para 1400 vjetësh. Ne do mundohemi
do mundohemi që t'ja bëjmë të qartë njerëzve kotësin e këtyre fjalëve. I madhi Zot na ka thënë dhe na ka ardhur me Kur'anin si mrekulli. Pra Kur'ani është një mrekulli në vetvete. Mrekullia më e madhe që ekziston. Të gjithë pejgamberët kanë ardhur me fletushka. Kanë ardhur me shpallje nga Allahu Azza wa Jall. Disa prej tyre i kanë mbështetur, kanë ardhur me revelatat që ishin para tyre. Dhe kanë vazhduar me to. Kanë ardhur pejgamberët tek populli i tyre, vetëm tek populli i tyre. Nuk kanë ardhur tek të gjithë njerëzit në përgjithësi. Kurse Muhamedi alayhis salam ka ardhur për të gjithë njerëzit, për të gjithë ummetin. Thirrja që bën Kurani nuk është thirrje vetëm për arabët, për atë zonë, për atë vend, është thirrje për të gjithë njerëzimin. Atëherë do të donim të fokusoheshim pak tek përmasa e mrekullueshme e Kuranit. Këtu a mund na thoni disa argumente rreth kësaj mrekullie? Përmendëm disa, nuk është po disa të tjera do donin dinim përveç sfidave që i përmendëm më përpara. Po. Vetë nga ana gjuhësore Kurani, vetë nga leximi i tij, sepse Kurani ka ardhur udhëzim për njerëzit, po ka ardhur edhe shërim për njerëzit. Më kujtohet dikur kur ishim student, një profesor i ynë na tregon një histori të bukur. I kishte ndodhur aty. Ai kishte ndodhur aty në Itali. Ishte në tren, duke u thuar me tren, po qëndronte. Në korridorin e ngushtë të trenit ishte një udhëtar me kitare. Po i binte kitare, sa po këndonte. Thjesht po këndonte. Ky profesor, Zoti i ruajt, i thot atij këngëtarit, se ishte afër me ta, i thot që çfarë po bën, i thot. Thot ai po këndoj. Filan këngë. Po këndoj, i thot. Thot ky po, edhe unë jam artist, i thot. Edhe unë jam, thot. A ka mundësi edhe unë të këndoj? Do më djosh këngën time? I thot po, i thot. Si jo. Edhe fillon të lexoj, të recitoj Kur'an. Bukur, kishte zërin shumë të bukur. Ky italiani, domethën ky udhëtari çuditet domethën nga ky lexim, pavarësisht që nuk kishte gjuhën e tij, pavarësisht që ishte një gjuhë tjetër që nuk e kuptonte. I rënqeth mishi kur e dëgjoi Kur'anin, thjesht e dëgjoi në arabisht. Pa e kuptuar atë, kuptoi që kjo ishte një shpallje, kjo ishte një diçka e ndryshe nga ajo që kishte dëgjuar, nga ajo që kishte lexuar, nga ajo që deri në atë kohë ai e kishte përjetuar. Pra ndjeu një ndjesi të veçantë. Pra në vetvete Kurani është mrekulli dhe i tha, o ti, i thot, çfarë ishte kjo, i thot. Kush e ka bërë këtë, i thot. I thot ky profesor juni, thot që kjo, thot, është shpallje për Zotin, thot. Janë fjalët e Zotit. Atëherë më trego mua, thot, për këtë gjë. Më trego mua, thot, më mëso. Që atëherë, thot, ky profesor juni mbajta lidhje me të dhe mbas një kohe ai u bë musliman. Alhamdulillah. Kjo i përket, kjo është nga mëshira e Zotit që ka për njerëzve, që Kurani në vetvete është mrekulli, thjesht si lexim. Ka dhe histori të tjera plot. Plot histori të tjera se si njerëzit janë udhëzuar në Islam vetëm me leximin e tij. Është një mrekulli në vetvete, sepse vetë qelizat e njeriu kur lexohet Kurani, prandaj thotë më lë Zot që ne kemi zbritur edhe shërim për njerëzit. Është shërim për çfarë? Është shërim për atë që është në gjoksat e tyre, për zemrat e njerëzve. Është shërim edhe fizik, edhe metafizik. Po është shërim për ata sa i përket zemrave të tyre. Ka qelizat e tyre vibrojnë, e njeriu të vibrojnë. Kur lexohet Kurani, vibrojnë në një renditje, në një formë të bukur që i jep njeriu një rehati shpirtërore vetëm kur e dëgjon Kur'anin. Pra thjesht dëgjimi i Kur'anit, thjesht leximi i Kur'anit është një mrekulli në vetvete, pa hyrë në rastet kur Kur'ani, pra si sfidë,
siç e përmendëm pak më parë, i sfidon njerëzit që të vinë qoftë edhe me një sure të vogël që nuk kanë mundësi të vinë. Kurani na flet për gjithçka. Në Kur'an ka gjithçka. Në Kur'an i Madhi Zot na flet për oqeanet. Që shkenca shumë prej këtyre argumentave i ka zbuluar kohët e fundit. Kurani neve na flet për tokën, na flet për shiun, për qiellin, për universin, na flet për vetë ne, që ne vetveten tonë nuk e kemi zbuluar dot. Për vetë ne na flet Kurani. Çfarë ndodhet tek ne, kush jemi ne, që njerëzit, shkencëtarët, akoma sot e kësaj dite nuk e kanë zbuluar vetë vetën e tyre. Ky njeri i cili është me këtë dobësi të madhe, që nuk e njeh as vetën e tij, ky njeri pretendon që është super fuqi. Pretendon edhe që është mbi Zotin, edhe mohon Zotin. Zotin na ruajt. Zoti na ruajt. Nga ana gjuhësore ju përmendët disa gjëra me të vërtet interesante, çështën edhe të këndimit dhe të si ndikohet në gjuhën arabe Kurani. A pati ndikim? Po. Zbritja e Kuranit. Po të shohim që në përgjithësi populli arab, muslimanët dhe jo muslimanët prej arabëve e flasin gjuhën e Kuranit. Edhe ata që nuk janë musliman, që bëhet fjalë për pjesën e Sirisë, Jordanisë, një pjesë të Irakut që nuk janë musliman, por ama flasin gjuhën arabe, edhe ata flasin gjuhën e Kuranit. Flasin me termat, me bazat e gjuhës së Kuranit. Pra ndikoi Kurani tek njerëzit duke ja përmirësuar atyre gjuhën e tyre, jo vetëm duke ja përmirësuar, duke ja zbukuruar. Dhe kjo do të jetë, kjo është një mrekulli në vetvete, se Allahu Azza wa Xal e ka zbritur në gjuhën arabe, siç e tham, Kuranin për ta ruajtur atë. Pra ishte një mëshirë në Kurani i zbritur pra në këtë popull, në të gjithë njerëzimin, saqë edhe ne kemi folur dikur me fjalët, me shkronjat e Kuranit, edhe ne si shqiptar. Gjithë treva. Po, kjo është një temë tjetër me të vërtetë shumë interesante, se ju e përmendën në fillim, po ju ndërpres pak, no? Po. Ju e përmendën në fillim, një nga emrat e Kuranit është edhe Kitab. Dhe ka qenë një shprehje në popull që është e shkruar një kitab për shumë gjëra që kanë të bëjnë me çështjet e besimit dhe me çështjet e jetës së përditshmërisë së muslimanëve dhe të asaj kohe por edhe të kësaj kohe. Do donin të kalonin në një moment tjetër, pra në momentin e zbritjes Kurani a ka pasur ndryshim qysh nga koha kur ka zbritur dhe sot pas 1400 vjetëve? Është pa i Kuran që ka qenë atë kohë është edhe sot? Se edhe kjo ka të bëjë edhe me gjuhën, po edhe me përmasat që solli Kurani. Po. Siç e përmendëm edhe në fillim, që i Malli Zot na thot në një ajet kuranor, inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi zbritur Kuranin, dhikrin. Një nga emrat e Kuranit është edhe dhikr, siç e përmendëm në fillim. Dhe ne do ta ruajm atë. Pra na ka garantuar, është një garanci nga Allahu Azza wa Xal që ky Kur'an do ruhet. Pra mundemi apo nuk mundemi ne, Kur'ani do ruhet nga Allahu Azza wa Xal. Është i pandryshueshëm, nuk ka ndryshuar kurr dhe nuk mund të ndryshojë kurr. Në përkufizimin e pak më parshëm e përmendëm që ajo shpalli Allahut Azza wa Xal në përmjet Gjibrilit i është shpallur Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam në kohë 23 vjeqare. Për bëhet fjalë 23 vjetë, Kurani ka zbritur. Ka zbritur për çdo ngjarje që i vinte pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Ja vlen që të përmendim, dhe një histori të bukur që është në surën El Kahf, që vërteton që Kurani nuk është fjalë e pejgamberit alayhis salam. Kur e pyesin njerëzit Muhammedin alayhis salam për ashabul kahf ose për Dhulqarnainin,
E pyesin Muhammedin alayhis salam dhe ai thotë që unë do t'ju përgjigjem nesër. Më pas i vjen qortimi nga Allahu Azza wa Jall Muhammedit alayhis salam dhe i thotë që kur mos thuaj, unë do ta bëj atë nesër. Do të shtosh inshallah. Në rast në dasht Allahu Azza wa Jall. Dhe ka pritur pejgamberi alayhis salam 15 ditë rreshtazi. Mbas 15 ditësh i ka zbritur pra përgjigja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe po të ishte autor i Kuranit Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk do qortonte vetveten e tij. A ka bërë ndonjëherë, a ka ndodhur ndonjëherë që autori i një libri të korrigjoj vetveten e tij? Mund ta kritikoj, mund të jetë një autokritik, por se jo që ai ta sulmoi vetveten e tij. Jo që ai ta hedhi vetveten e tij kur. Pra pejgamberi alayhis salam ishte thjesht një rob i Allahut azza wa xal i dërguar për atij për të transmetuar fjalët e tij. Fjalët e tij, të cilat janë të pandryshueshme. Janë të pandryshueshme, të cilat janë të dobishme për të gjitha kohrat, njerëzit sot dhe mot dhe gjithmonë do përfitojnë nga Kurani. Kurani është një thesar i madh. Thesar i pashtërueshëm. Sa më shumë të marrësh prej tij, aq më shumë të jep ai. Thot Ibnul Qayyim al-Jauziyja kur është pyetur në kohën që po i ndronte jetë, në ato momentet e fundit, e ka pyetur dikush në ndësit e tij dhe i ka thonë që për çfarë e bë më tepër pishman? Për çfarë e penduar? Për çfarë e dhe më tepër pishman që nuk ke studiuar ose që nuk e folur për të, që nuk e medituar për të, për një gjë të vetme, i thotë Ibnul Qayyim al-Jauziyja, Zoti më shëroft, thotë që nuk ka medituar akoma dhe më tepër në Kur'an. Sepse ai është një oqean i pa shtershëm. Sa më shumë të marrësh, aq më shumë të jep. Gjithmonë do të nxjerrin xhevahiret e Kur'anit njerëzit deri në ditën e gjykimit. Flet Kurani pra për gjithçka, për gjithçka. Dhe po të flasim ne për mrekullitë e Kuranit, në veçanti do na duhet shumë kohë, po mjaftohemi për momentin me këtë. A mund ta tregoni diçka për ruajtjen e si e mblodhën Kuranin në kohën e profetit dhe si u shkruajt Kurani? Po. Përvet nga përkufizimi i Kuranit, kuptohet që ai ishte një shpallje nga Zoti nëpërmjet Xhibrilit, melekut më të madh, më të nderuar të Allahut Azza wa Xal, i vinte Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në forma të ndryshme. E dëgjonte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nga Xhibrili, i cili e kishte dëgjuar nga Allahu Azza wa Xal. Më pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e mësonte atë përmendësh, i cili nuk i dinte të shkruante. E dëgjonin sahabët, shokët e tij nga Muhamedi alayhis salam, pra, dhe ata e mësonin përmendësh ashtu sikurse e kishin dëgjuar ata. Ky ishte Kurani që mësohesh përmendësh. Mësohesh përmendësh nga të gjithë sahabët, ashtu sikurse i vinte, ashtu sikurse e dëgjonin nga Muhamedi sallallahu alayhi wasallam. Mbas ndrimit të jetë pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, sahabët umblodhën, menduan që ta shkruanin ata. Ta shkruanin në libër. Pra si që thamë për kufizimin, i cili është i shkruar në libër. Është i përcjellur më pas deri në ditët tona dhe do përcjellet deri në ditën e gjykimit në mënyrë autentike. Në mënyrë precize. Është përcjellur pra dhe vërtetuar nga të gjithë njerëzit e të gjithë kohërave, është i pa ndryshueshëm. Nuk i ka ndryshuar Kuranit as një gërmë vetme. Të gjithë njerëzit anëmban botës, kudo që janë, në Arabi, në Shqipëri, në Kinë, në Evropë, kudo që janë, njësoj e lexojnë Kuranin. Është një nga mrekullit e Kuranit i cili lexohet në gjuhën arabe, e cila është e vetmja gjuhë që i përshtatet, e vetmja gjuhë që ja mundëson Kuranit për cilën e mesajit të madh të Allahut Azza wa Jall për gjuha arabe. Në përmjet kësaj gjuha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka për cilur njërzimit
revelatën e Allahut Azza wa Jall dhe nuk është Kurani siç pretenduan që në kohën e pejgamberit alayhis salam që ai e ka dëgjuar nga një fargtar. Pra Muhammed sallam e ka dëgjuar nga një fargtar i cili ishte romak në Medinë, jetonte në periferitë Medinës. E ka dëgjuar nga ata, nga ai dhe më pas e ka shkruar, është e pamundur. Është e pamundur sepse i malli Zot ka zbritur më pas për këtë çështje, ka zbritur një ajet Kurani dhe thot Allahu Azza wa Jall që ai është në gjuhën arabe. Në gjuhën e pastër arabe, kurse gjuha atyre që pretendojnë që e ka marrë prej atyre, është gjuhë e huaj, pa kuptueshme. Nuk do mundesh Muhamedi alayhis salam që të sillte në gjuhën arabe diçka të huazuar dhe në këtë stil të bukur të Kuranit për njerëzit, nuk do mundë, ishte pa mundur për të. Prandaj ata e besuan ashtu siç ishte. Ja vlen që të përmendim edhe një histori, histori tjetër të bukur që ka ndodhur ka ndodhur me Utba. Utba ishte një nga të parët, një nga ambasadorët, mund të themi, të Qurayshve për tek Muhamedi alayhis salam. Utba i thot pejgamberit alayhis salam që çfarë dëshiron thot, do t'i japim. Më kanë dërguar pra që të them që çfarë dëshiron do t'i japim. Në qoftë se dëshiron pasuri, do t'i japim. Në qoftë se dëshiron thjesht dikushi pozit, do të ta japim atë pozit. Do të bëjmë mretin ton, të parin ton do të bëjmë. Në qoftë se dëshiron gratë bukura, atëherë do të zgjedhim 10 nga gratë më të bukura të Qurayshve, do t'i japim ty ato. Çdo herë që ai përmendte diçka nga ofertat e tyre, pejgamberi alayhis salam thoshte ja. Ja. Dhe po të ishte pejgamberi alayhis salam i cili dëshironte pushtet, nuk do kishte nevojë. Nuk do kishte nevojë që të vuante. Ashtu sikur se na ka ardhur në disa transmetime që ai ka vuajtur. Që ai flinte me hasër, si për hasrit, saqë Omeri radhiyallahu anhu një ditë prej ditësh kur shkoi tek ai dhe e shikon që shpina e tij kishte format e hasrit, i thotë që oj dëguar i Zotit, Kisra, oj dëguar i Zotit, Hirakli, oj dëguar i Zotit, këta mbretër, këta njerëz të pushtetshëm flen me shtresa, flen me dysheke, flen me mbulesa, mbulojnë me mbulesa prej mëndafshit të tjerë, kurse ti jenë në këtë gjendje, i erdhi keq Omerit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çfarë i thotë atij? A nuk je dakord o Omer që për ata të jetë dynjaja kurse për ne të jetë ahireti? Pra shumë e shumë historira na tregojnë ne që pejgamberi alayhi salam është i dërguari i Zotit. Është i dërguari i Zotit dhe njerëzit mjaftojnë që të lexojnë pak ose të dëgjojnë pak dhe binden më një herë që Muhamedi alayhi salam, ky Kur'an që ka zbritur Muhamedi alayhi, që është zbritur Muhamedit alayhi salam, është fjalë e Zotit, fjalë e pakontestueshme, fjalë e pakundërshtueshme vetëm prej tij. I nderuar Hoxh, të falenderojmë për sqarimet që na dha rreth Kur'anit, me të vërtetë është të flasësh për Kur'anin ashtu siç e përmend edhe historinë e Ibn Kaimit, është do të jetë pengu, le të themi, i gjithë muslimanëve sepse në të vërtetë Kur'ani është jeta e një muslimani, edhe jo vetëm një muslimani, por të gjithë muslimanëve në përgjithësi. Të nderuar teleshikues, ishin këto sqarimet që morëm për besimin në Kur'an nga ana e Hoxhës tonë Ilira Arifit, të cilin e falenderojmë. Allahu ju shpërbleft, Hoxh. Amin, edhe ju me Zotin ju shpërbleft. Ne do të kemi rast përsëri të takojmë me Hoxhën ton, po dhe do të vazhdojmë dhe me emisionet e tjera të radhës në këtë cikël Degët e Besimit deri në emisionin tjetër. Pra deri atëherë, selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.